A jeni para po kundër bartjes së shamive në shkolla. Qysh e parashojë ligjet dhe praktikat? A jeni para po kundër bartjes së shamive në shkolla? Jam kundër. A jeni para po kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Tu s'kisha me pas përgjigje. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Po mendoj që realisht. A jeni për apo kundër? Përcaktuar. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Pro. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Jam për. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Jam kundër bartjes së shamive. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Vlerësimi vet atyre, po në përgjithësi un jam kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Çështje që duhet me negociu. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Bartjes edhe këto i pa përcaktu. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Jam kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Për. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Pro. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Unë jam kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Uniform, shkolla ka uniformën që identifikon si shkollar. Jo, a jeni për apo kundër saj? Unë jam për uniformën në shkollë. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Nuk kam përgjigje. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Për. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Pra. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Gjithçka që ka lejohet me ligj për mua dhe grupin parlamentar të LDK-s do të jetë e pranueshme. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Për. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Jam që të respektohet liria e drejtave të njerit. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Mësoj që kishem të respektohet drejta e çdo individi. Jo, a jeni për apo kundër? Nëse cilësia e drejtë jam pro. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Jam kundër bartjes së shamive në shkolla. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Jam kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Edhe ajo zgjedhje personale. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Kundër. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Për vendim personal. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Unë nuk do të jam kundër ajo do varet prej vullnetit të qytetarëve. A jeni për apo kundër bartjes së shamive në shkolla? Ne respektojmë të drejtën e lirisë fetare.